Ky dokument nuk mund të jetë lënd ose kategori, nga e cila në vijat të qarta mund të përcaktohet se cila është pjesa që e marrin shqiptarët, Macedonasit, apo ndonjë etnitet tjetër që jeton në Republikën e Macedonisë. Duke pasur parasysh këtë, në momentin kur polemizojmë lidhur me atë se sa është hisja e shqiptarëve në buxhet, ne nuk themi se me këtë buxhet ose këtë rebalans kanë marrë fund të gjitha hallet e problemet me të cilat ballafaqohen shqiptarët në Republikën e Macedonisë. Zëvendës ministër, ta mbash kryen ulët, tregon qartë se i gënje. Dhe duhet të vinë pak turp, se këtu i gënjen 1 milion shqiptar. Nuk është me rëndësi na gënjesh mua dhe deputetët tjerë, po i gënjen 1 milion shqiptar. Kështu është duket një servil tipik. Ndihmon që politikat e krijuara për të varfruar dhe për të eksploatuar shqiptarët të të duken të logjikshme, madje edhe të arsyeshme. Të gjitha këto që i the janë gënjeshtra dhe pastër mashtrime. Larg së vërtetës. Kjo retorikë e juaj s'ka të bëj lidhje ama hiç me realitetin. Alo e përmendni, ende e përmendni kanalin Araçinës. 10 vite me një kanal dvogël të Araçinës. Krejt qeveria, projektin më të madh kapital e ka kanalin Araçinës që asesi nuk mund ta përfundon. Gënjit para gjithëve këtu, se janë dhënë mjete për teatrin Shqiptar në shkup 8 milion euro. Ku i ke ato mjetë? Pa është ki budget. Këtu me këtë rebalans për ndërtimin dhe rekonstruimin e teatrit Shqiptar në shkup i merën 30 milion denar. Jenë para pa për si vjetë 74 milion denar, me rebalansin e budgetit i shkurtohen mjetët për 30 milion denar. Që praktikisht deri në fund vitit e bëjnë fare të pa mund dhe realizimin e këti projekt. Gënjit edhe tjetër gjë, thatë se do të fillon përfundimisht mas 100 viteve premtimet BDI-s, realizimi i projektit i teatrit të Tetovës dhe bibliotekës. Prapë është gënjeshtër e madhe, me rebalansin e budgetit, tash ky, që ju e këni prunë, për Ministrisë Finansave, thotë se i shkurtohen mjetët për 50 milion denar, për 80% mjetët që janë para pa në fillim vitit, i shkurtohen realizimit këti projektit. Dhe njëtë praktikisht e bënd të pa mundur realizimin e këti projekt. Edhe këto janë shuma, keni parasysh, shumë simbolike të ndara për këto dy projekte. Ngrasim me projektet që ndahen për vendbanimet Macedonas. Atyre 100 milion euro, vetëm një përmendore kushton 100 milion euro, këtu ushjels, kanalizime, rrug, teatro, shkolla, gjithë shka, krejt ti mash ti bësh bash 1 milion euro. Dhe del thot krenor se pun të madhe bëj. Dhe budgetin ju nuk ndahet ashtu budget. Po si ndahet, si mbushet. Kur e mbushin buxhetin shqiptar do t'japin mbi 1 miliard euro. Patjetër e kanë. Apo ndahet, nuk ndahet ashtu si thani ju. Po bre, një pjesë e buxhetit shkon për rrogat. Pse atëherë kur shkoi ka për rrogat, i shkurtohen mjetet sekretariatit për implementimin e marrëveshjes së orit, programës K5 që është për përfaqësim të drejtë dhe adekuat për punësim të shqiptarëve. Pse i shkurtohen mjetet këtij sekretariati? Ku shkojnë kanë për paga? Aha, duhet shkojnë për paga për 90% Macedonas. Aty duhet shkojnë. Pa që ka do të thot investim? Për
Ta janë shifrat që na i ke sjell, juje na i keni sjell. Nuk i mendoj unë, nuk i zbuloj unë. Vetëm për ndërtimin e ndërtesave administrative, qeveria ndan 72 milion euro. Përderisa ja merrni dhe ja shkurtoni mjetet për usjellsin e Tetovës, usjellsin e Zajazit, usjellsin e Likovës, keni parasysh për tre komuna me 300 mbi 300 mijë banor, janë dhënë në fillim vitit vetëm 1 milion euro. Dhe këta 1 milion euro tani me këtë rebalans shkurtohen. Dhe këtë gjë e kemi gjithë këto vite sa është bëdinë në pushtet. Dhe asesi Tetova, Likova, gjitha vendbanimet shqiptare të marrin ujë përpije sepse nuk ka mjetet. A ja ku shkojnë mjetet? Për hidrosistemin Zletovica. Vetëm një moment. Po. Ja. Për hidrosistemin Zletovica. Nën ka disa vite me radhë që ndahen mjete për ta ndërtuar këtë projekt. Për si vjet, ju lutëm ja, këta e në dëshmi, e keni parasysh, shkurtohen mjetet, 1 milion euro janë nda për Tetovën, për Zajazin dhe Likovën, tash me rebalans shkurtohen, ndërsa për hidrosistemi Zletovica, prej 68 milion denar, tash rriten mjetet dhe bën 93 milion denar. Për vitin 2014. Ju kanë duk pak të mjetë 2014, dhe këtu në buxhet në japin edhe për 2015 edhe 2016, pe tani kam para pa sa mjetët të të hargjohen për këtë projekt, 2015 472 milion denar, 2016 443 milion denar. Ky projekt do të furnizoj me uj, do të zgjidhet problemi e furnizim me uj për mes ndërtimit plot filtrit në të gjitha komunat e Maqedonisë lindore. Qindra milion euro. Hidrosistemi tjetër, Lisiçe, është i dedikuar për furnizim me ujë të banorve në qytetin e Velesit. Edhe këtu janë të ndarë shumat mdhaja për realizimin e këtij projekti. Projekti tjetër, programi për ujqin e luginës jugore të Vardarit. Njëjtë edhe me këtë projekt, në kuadër këti programi për ujqin e luginës jugore të Vardarit, do të regulohet dhe do të bëhet modernizimi sistemit për furnizim me ujë për Mirafsi, Negorse, Përdese, Gjevgjeli, Gërçisht, Palurs, Kovanç dhe Vallandot. 78 milion denar, 116 milion denar. Këta janë projekte që realizohen mendimin e BD-s. Dhe ke parasysh, këta projekte janë eksploatim i egër i të mirave që janë në pjesën e shqiptarëve. Dërsa shqiptarët aty i kanë burimet për ujë. Kjo qeveri, kjo BD-i nuk e shet të arsishme të ndanë mjete për këto projekte. Për revitalizimin e liçenit Treska, fase e pas kanë menaxhim komuna e Sarajt. Dhe këtë ja dha një deputet e vëmëros këtë informat. Po mirë, edhe qeveria s'mund ka të bëjë asgjë. Po mirë be, po projektin Shkupi 2014, po gjitha ato mjetet që ja dhatë komunet që e ndër atëherë kur u dhiqen nga vëmëroja. Po si atëherë u leju që 500 milion euro nga kjo qeveri të ndahen për komunën qendër, dërsa tash për komunën e Sarajt, për liçenin e Treskës, thot, nuk mundemi si ja kemi dhënë qeveria në menaxhim komunës Sarajt. A 500 milion euro për përmendorët komunës qendër? Pse u mund ka atëherë? Sheshin Skënderbeun, për kur planifikoni të ndërtonit për 200 vjetorin e pavarësisë? Sa faza do t'i ketë ai shesh?
Po deri tash, gjitha ato mjete, 10 vite në skenën politike, vetëm me atë shesh merremi dhe nuk i ngjan ai sheshit, tash kemi një balkon, një teras 20 me xhitit. Pa e dini komuna e Çajrit çfarë gjendje është? Ghetto, ghetto. S'ka asnjë rrugë. S'ka gjelbrim. S'ka kanalizim. Qendër qytetit. Ujë s'ka. Ndriçim publik nuk ka. Shkollat janë gjendje të mjerueshme. Papunësia enorme, shifra enorme. Dhe ju sheshi. Bani mërë një rrugë atje. Vetëm virdhni, ndërtoni, ndërtesa, reketoni ato qytetarë, dhe janë bërë disa hajna aty, milionera, dhe thonë se e kemi rregullu punën. Turbash, turb. Unë e di se ju keni interesat juve personale, e di se keni ndërtu shpia, e di se një pjesë e juj jetoni edhe në pjesët tjera, u s'kanë bënë me shqiptarët, po. Po s'paku për fëmijët e juj, se këtë që e bëni, do t'i shtini më borç, jo vetëm fëmijët e juj, për edhe shumë gjenerata pas. Shtur kjo që bëni. Spaku më zgënjeni. Edhe më keq, është kur gënjeni. Gënjeni, dilni para gjithë dhe flisni, që gjera që nuk ekzistojnë, askun. Ja, këto janë projekte. Dhe këto nuk i them se i këm shpik unë. Këta janë ti zames ministrë e ke përfilu këtë rebalans të buxhetit. Dhe këtë të dhëna ju në e keni dhënë. Dhe këtë të dhëna që në e keni dhënë jo flasin për gjendjen skandaloze të shqiptarëve. Për eksploatimin më të egër që kemi pa ndë njerën dhe një kombi që i bëtë. Dhe eksploatimet normal bën nga të tjerët. Po kur edhe një pjesë i kombi tënë bëtë isetar në atë eksploatim, kjo është zi, trathiv, shumë e madhë. Shumë e madhë. S'kanë brina trafit, s'pjum lëqet, këto janë, qëto gjërë, sepse u akini bë, shqiptarve, jetën shumë të randë, varfërin shumë të madhë. Është, për nuk presin gjë për juve, besoj se sa do pak qytetarët shqiptarë të shohin të vërtetën. Gjitha ne këto që i flasin janë shifra që prej buxhetit. Gjithçka që flasin këto bodis nuk ka nevojë unë të demantoj, vetë ju kur të hapni derën, kur dilni për shtëpi, do ta shihni se a i keni rrugën mirë? A i keni kushtet e mira për jetesë? Apo jo? Se këto bodis thonë se lule kanë bërë gjithandaj ka janë shqiptarë.